Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra, më krishtin ja ku jemi së bashku në takimin ton përditshëm mesazhi i Ungjillit të ditës. Jemi në datën 17 orë dhe kisha në ortodokse në afron lexojmë nga Ungjilli sipas Lukait kapitulli 21 vargu 12 deri vargu 19. Ne do përqendrohemi vetëm në vargun 17 ku na thuhet dhe të gjithë do t'ju kenë smirë për emrin tim. Zoti Krisht si gjithmonë ishte i drejtë për drejtë me apostullët dhe shepujt, por dhe me gjithë krishterët në çdo kohë. Ai tha këto fjalë dhe të gjithë do t'ju kenë smirë për emrin tim. Kush janë këta të gjithë? Janë njerëzit e botës së mëkatit. Nuk duhet çuditemi për këtë, sepse njerëzit patën smirë vetë Krishtin. Kur biri Perëndis dhe biri njeriu erdhi në tokë, ai provokoi smirë, duke bërë vetëm mirë tek ata që nuk donin të dëgjonin fjalën e Krishtit. Dhe kur njerëzit shkonin mbas Krishtit, atëre tek ata filloi smira. Si thanë skripët dhe farisejnë, të kryepriftërinë dhe priftërinë, basti po shkojnë të gjithë. Prandaj ata u mblodhën në çmirën e tyre dhe organizuan atë gjyq të padrejtë kundër Krishtit, akuzuan si blasfemus dhe nëpërmjet pushtetarëve romak e kryqëzuan. Çmira është një energji demoniake brenda njeriu. Djalli ishte i parë që kishte çmirë Perëndin dhe nga çmira ai ra nga parajsa. Po djalli i njektoi çmirën tek çifti para Adami dhe Eva. Dhe tek fëmijët e tyre, ne dim se nga Kaini plot smirë vrapi Abelin. E kjo smirë vazhdoi derisa kulmoi ku gjithë njerëzit e mëkatit nga smira vran birën e Perëndis, birën e njeriu Zotin ton Jezu Krisht në kryq. Nuk do të çuditemi se smira mund të jetë edhe brenda ambienteve krishtare. Po të lexojmë jetën e shenjtorëve, ne shikojmë që shumë besimtarë devotshëm, të drejtë, shenjtorë kanë vujtur nga smira. Edhe brenda institucionit kishtar janë bërë gjyqje të padrejta, akuzat pa qëna, vendime arbitrare kundër këtyre njerëzve të shenjtë që kisha sot i nderon si shenjtor, por bashkëkohësit e tyre, bashkëpunëtorët e tyre nga çmira i dënuan ata. Dhe çmira provokohet sepse ti u bën mirë të tjerëve në emër të Krishtit. Flet fjalët e Krishtit dhe porositë e Krishtit. Por kjo provokon smirë se jo vetëm se je i bekuar nga Perëndia dhe Perëndia të dallon mes të tjerëve, por sepse ti provokon të tjerët nga që ju thua atyre ato gjëra që ata i kanë gabim dhe duhet të ndreqin. Por meqense këta njerëz nuk duan të ndreqin, atëherë të kanë smirë. Dhe këtë na i thot shumë bukur edhe urtësia e Solomonit. Ti vëm të drejtit prit sepse na pengon dhe kundështon veprat tona, sepse na qorton për mëkatet kundër ligjit e na përplas në sy mungesat e edukatës që kemi marrë. Ai shpall se ka njohjen e Perëndis dhe vetin e quan birë të Zotit. Ai është një qortim i gjallë për mendimet tona. Barna bëhet posa e shikojmë. Jeta dy ndryshon nga jeta e tjerëve, si edhe atje është krejtësisht e ndryshme. Monel e rreme prej tim bahemi dhe u shmanget ulve tona si kurse ndyrësit. Kështu pra të dashur më Krishtit, kjo është arsyeja pse njerëzit e mëkatit i kanë smirë të krishterët, sepse jeta atyre e shenjtë është akuz për mëkatet e tyre. Por, përsëri, Apostull Petro në letrën e tij na këshillon neve që kur të tjerë na kanë smirë, nuk duhet dëshpërohemi. Për kundrazi, shikoni çfarë thot Apostulli. Të dashur, mos ju duket çudi për sprovën e zjarrit që u bën ndër ju, se si ju ndodhi diçka e çuditshme. Por gëzoni në atë mas që merrni pjesë në vuajtjet e Krishtit, dhe që në zbulesën e lavdisë së tij mund të gëzoni dhe të ngazëlleni. Në qoftë se ju fyen për emrin e Krishtit lumë ju, sepse fryma e lavdisë dhe fryma e Perëndisë pret mbi ju. Nga ana tyre blasfemohet, kurse nga ana juaj përlëvdohet. Por shikoni çfarë na thot Apostull. Po asnjë nga ju let mos vuajë si vrasës, ose vjellës, ose keqbërës, apo sepse përzihet me punët e tjerëve. Por nëse dikush vuan si krishter, le të mos ketë turp, por le të lavdroj Perëndin për këtë. Prandaj edhe ne të dashur më Krishtin nuk duhet të provokojmë smirë, sepse ne jetojmë si mëkatarët, me xhelozi, me armiqsi, me rivalitet dhe me grindje. Por ne provokojmë smirë, sepse themi dhe bëjmë porositë e Krishtit dhe jemi të Krishtit. Kjo smirë që provokohet është për lavdin tonë, sepse ashtu si Zoti Jezu Krisht në librin e zbulesës
Na thot, ai që fiton, do t'jap të ullet me mua në fronin tim, si kurse edhe unë fitova dhe ulla me atin tim në fronin e ti. Kush ka vesh, le të dëgjoj këto që fryma u thot kisha. Këtu pra, mendoj edhe unë të ndalojmë dhe të ndërpresim takimin tonë përditshëm, për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.